Kryen ngritja antikomuniste e post Ribës, e para në Europën e linjes, që kishte rënë në pushtimin komunist, 74 vjet më parë ishte sinjali një rezistence të pandërprerë të shqiptarëve kundër bishës së kuqe. Çdo përvjetor i shton vlerat dhe forcon mesazhin që kjo kryengritje na përcjell edhe sot. Kush të doj e kush të mundet. Përball kemi bitë e nipat, ashtu sikurse 74 vjet më parë kishim etrit e tyre. Në mes të Europës prej 7 vitesh po bëjnë çdo përpjekje të rikthejnë pushtetin një partiak, diktaturën. Është detyra jonë, para kombit, para fëmijëve tan, të mbyllim rrugën një herë mirë çdo tentative. Të gjitha atyre që duan të na rikthejnë në periudhën më të errët që ka kaluar vendi jon. Sot ne përkulemi me respekt e mirënjohje para kontributit të çmuar që burra dhe gra, të rinj të reja, postribabk, shkodran, malësor, dhanë 74 vjet më parë me pjesëmarrjen e mbështetjen e kryengritjes antikomuniste të postribës. Në këtë vend, si çdo vit, do të ishim mbledhur me mira qytetar. Por situata aktuale që po kalon vendi na detyron të jemi të kujdesshëm për të ruajtur pikë së pari shëndetin ton dhe të gjithë të tjerëve. Por asnjë pandemi, asnjë virus nuk do të mund të na ndalonte të përkujtojmë të nderojmë heronjtë të martirët e kryengritjes antikomuniste të postribës. I përjetshëm qoftë kujtimi i tyre. Lavdi kontributit dhe sakrificës së tyre për Shkodrën, për Shqipërinë edhe për shqiptarët. Kjo sot më për mua është një nga evenimentet më të rëndësishme në pelegrinazhin e madh që kemi ndjekur bashkë me degët e Partisë Demokratike dhe kudo me përfaqësuesit e shoqatës antikomuniste dhe ka një vlerë të shumë fisht. Ka një vlerë të shumë fisht sepse jo thjesht dhe vetëm ishte ndër të parat kryengritje kundër farës komuniste. U paraprin në fakt në 45-ën nga rezistenca, kryengritja e Kelmendit, Koplikut, anës Malit, Bërdicës. Por kjo e postribakëve shtator të 46-ës, ndryshe nga të gjitha evenimentet e tjera në atë kohë, kishte një veçanti. Për herë të parë, burrat e këtij vendi patën qartësim politike në atë kohë për të kuptuar rrethe zeza që po mbinin në këtë vend. E lidhën besë dhe qitën pushk ndaj farës më të keqe që i solli të këqija të këtij vendi. Kjo është veçoria më e madhe e asaj kryengritje, kjo është veçoria më e madhe e këtyre burrave, për të cilët secili prej jush, secili prej nesh do duhet të ndihet dhe të jetë krenar. Ka qenë e para kryengritje kundër komunizmit e strukturuar, fatkeqësisht ka ngelur e tillë deri ditën e sotme. E përfshi këtu edhe periudhën e 90-s. Në qovë se ata burra që të mpushk, ne, pasarësit e tyre, qytetarët e këti vëndi, antikomunistët në gen, kam për detyrë qesim pen, sidomos në këtë situatë aktuale. Ku e shkuara, gjithmonë e më tepër, është përpjekur që të mbulohet, që të mshihet, që të mos figuroj së paku një flet në historinë e këti vëndi. E do të ishte fleta më ndritur. Sikur më parë, si në asnjë vend tjetër të Europës, ishte këtu, në Shkodër, në postrib, kryengritja e parë antikomuniste. 10 vjet më parë se revolucioni hungarez i 56-ës. Ky pra është virtyti i këtyre njerëzve. Kush të doj e kush të mund. Ata deshën e ata mundën. Detyra jonë është që sfida jo, në fakt, është që kujtesën të arisjelim edhe njëherë. Spaku atë mëkat të shoqërisë shqiptare, të mos pasje së pendesës, do duhet të sfidojmë. Duke qenë dinjitoz, duke qenë të qartë, duke qenë të kthjellët, në mënyrë që eshtrat e atyre njerëzve të cilët patën atë kthjellësi politike, atë zemërgjërsi njerëzore, për të kuptuar që në kryet herës se çfarë do të ndodhte në këtë vend,
të cilët të gjithë e hoqëm në lëkurën tonë, do duhet të ndjenë të qetë. Kjo është detyra jonë. Ti kujtojmë, ti respektojmë, dhe është detyrë jo e letë. Është detyrë jo e letë, sidomos në këtë periudhë aktuale, ku kushdo e kupton familjen e vetë, në shpinë e vetë, në komunitetin e vetë, se sot ajo çfarë po ndodh nuk është gjë tjetër vetëm një ringjallje agresive e simptomës komuniste. Mungesa lirisë, mungesa shpresës, mos respektin nga individit, lufta, terrori, dhuna, brenga e madhe që ndjejmë sot, në 2020. Kjo pra është sfida që kemi, po ndoshta është edhe fati ynë i madh. Sepse vetëm në të tilla situata të presionit, të tensionit, të sfidës së karakterit, të sfidës së psikologjisë së një vendi, të një komuniteti, këtu do duhet të nxjerrim në pa fisnikrin ton. Në qoftë se kemi trashëguar nga këta burra, dhe unë besoj që e kemi trashëguar dhe kemi treguar, ndoshta kjo periudhë 30 vjeçare tallazet e lirisë të demokracisë na hodhën nga një qoshe në tjetrën, ndoshta humbëm pak busullën e vlerave morale që këta njerëz mbartnin e për cilën dhanë dhe jetën në atë kohë. Po sot ka ardhur koha për t'i rikujtuar e mbi gjitha për t'u frymzuar. Kjo është sfida që kemi të gjithë bashku. E u kam shpresën që jo thjesht dhe vetëm për këtë ceremoni, e cilën do doja t'ju falenderoja të gjithëve. E bashkë me të do doja të falenderoja, pse jo, edhe kryetarin e Partisë Demokratike që më besoi të sjellë tek ju përshëndetjen e tij. Pra jo vetëm ky moment pelegrinazhi për ta kthyer në një kulturë jo thjesht politike, jo thjesht të Partisë Demokratike, por të shoqërisë shqiptare, të jetë guri i parë për të kthyer edhe një herë fletën e historisë. Shqipëria nga perëndimi, Shqipëria nga e mbara, Shqipëria antikomuniste. Kjo është ajo se çfarë kemi ne si sfidë. Qoft i paharruar kujtimi i atyre burrave. Zoti na ndriçoft mendjen e na mbusht zemrën për të arritur amanetin tyre dhe misionin ton. Shumë faleminderit. Në emër të Partisë Demokratike ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Jemi mbledhur këtu sot për të nderuar e kujtuar 74 vjetorin e kryengritjes së Postrribës. Kryengritja e parë antikomuniste në Shqipëri dhe Evropën juglindore. Kryengritje që nisi në rrethin e Shkodrës dhe bashkoi burra të nderuar të shumë familjeve shkodrane. Qëllimi i kësaj kryengritje ishte bashkimi kundër një rezimi komunist që po instalohej në Shqipëri. Kjo ishte mënyra për t'i thënë jo një regjimi që vetëm po burgoste, internonte e pushkatonte. Po anvarsisht typjes së saj, kjo ngritje i dha një mësim të mirë klikës politike të asaj kohe dhe është një nga ngjarjet më të rëndësishme gjeopolitike të historisë së kombit tonë. Lavdi e respekt për të gjithë kjo ngritjit e për frymën revolucionare që kjo ngritje solli në mbarë Shqipërinë. Sot, ndërsa flas, më vjen jashtëzakonisht keq që ne dhe fëmijët tanë po përjetojmë një komunizm të dytë, të rinovuar. Pikrisht nga bitë e këtyre etërve që vranë e internuan cindra mijëra shqiptarë, më vjen keq që pjesa më aktive e shoqërisë zjell të largohet nga Shqipëria, jo si zgjidhja më e shpejtë, por një jetë më të mirë. Unë mendoj që largimi nuk është zgjidhje. Unë ju ftoj të gjithëve të jemi më të bashkuar se kurrë. Do ju lutesha që edhe një herë të bashkohemi dhe të sjellim ndryshimin e madh për Shqipërinë. Ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Partia Demokratike është e vetmja forcë politike që ka dëshirën dhe mundësinë për ta realizuar këtë ëndër shumë vjeçare që secili prej nesh e ka. Jam mbindur që vetëm të bashkuar do t'ja dalim. Ne jemi sot si çdo vit për të përkujtuar, për të mos haruar ngjarjen më të rëndësishme, ngjarjen e parë të revoltës të qendresës tonë antikomuniste. Një kryengritje e vërtet e larë me gjakun e pararësve tanë dhe e vuajtur për 50 vjetë, për 25 vjetë nga pasarësit e tyre në kampe, burgje, internime, në pushkatime. Një kalvari tërë
i një rezistence që nisi këtu dhe përfundoi zyrtarisht në vitin 1910, po një luft që ende vazhdon edhe sot e kësaj dite. Ne jemi krenar për atë që bën të parët tanë, për sakrificën e tyre sublime, për jetët e dhëna, për burgjet e gjata, për internimet, për persekutimet. Por, ne jemi sot në një situatë disi të vështirë. Ne, trashëgimtarët e të përndjekur e politikë antikomunist, antikomunistët shqiptarë, nuk jemi si trashëgimtarët e tjerë. Ne jemi amaneti. Amaneti i këtyre burrave që u vranë për lirin tonë kombëtare dhe shoqërore, nuk është vënë ende në vend. Ne, unë personalisht dhe tjerë, nuk ndjehem mirë, ndjehem i turpruar, që nuk kam vënë dot të vënd amanetin e këtyre burrave. Fakti që sot shteti shqiptar drejtohet nga persekutorët, nga ata që vranë, që persekutuan, që shtypën kryengritjen e postribës, kryetari parlamentit është Gramoz Ruçi, në qeveri, në parlament, në gjyqësor, në gjithçka që drejton shtetin shqiptar, janë o persekutorët tanë, ose pinjollët atyre të papenduar. Ne jemi sot në një situatë shumë kritike. Antikomunizmi nuk është histori, antikomunizmi është aktualitet. Kur presidenti i Shtetet Bashkuara Donald Trump thotë se Amerika nuk do tjetë kur komuniste dhe socialiste, mendo se sa duhet tjetë ullërima jonë, klithma jonë këtu, kur kemi me mira viktima të shkaktuar në komunizmi. Pra ndaj sot në ki vëndi shëjnë, ka ki vëndi shëjnë të liris dhe i demokrasisë shqiptare, ju bëj thirje antikomunistve dhe gjithë shqiptarve të angazhohen në luftën kundër diktaturës që por i kthehet, po vendoset me shpejtësi maramëndse. Sa të mos jetë vonë, na kanë ngelur vetëm të ngrënë skuadrat e pushkatimit për të na vrarë, se gjithçka tjetër e kanë bërë. E kanë masakruar të popull, e vjedhin çdo ditë, shkelin lirit dhe drejtë njeriut, nuk ka zgjedhjet lira, nuk ka fjalë të lirë, pra ne praktikisht jemi në diktaturë. Sot, thirrja ime nuk është një thirrje elektorale, as një thirrje politike, është thirrja e gjakut të të vrarve të kongritjes postribës dhe të gjithë të pushkatuar e të vdekur në burgje të sakrifikuar për lirin demokracinë në Shqipëri. Është thirrje gjaku dhe si e tillë duhet jetë përgjigje jonë. Përgjigje ndaj komunistëve, nga neokomunistëve. Mos pranoni asnjë persekutor apo pinjoll të tyre si alternativ politike elektorale, me çado flamuri që të na paraqitet ai. Se kemi parë në vite që edhe me flamurin ton na kanë dalë ata. Ne jemi sot në një proces elektoral. Zgjedhjet janë afër. Disa muaj dhe vit të gjithë njerëzit tanë duhet të angazhohen, qoftë si përfaqësim politik, qoftë në votime, qoftë në angazhim në fushat elektorale. Komunistët janë tek porta. Janë si në 45 në portat e postribës, të Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë. Presin vetëm të shkrejnë armët si atëherë për të vrarë njerëzit tanë. Duat të shprem nderimet e thella për njerëzit tanë që u sakrifikuan në kryengrindjen e postribës, për ata që luftuan për lirinë, demokracinë, por edhe për pasardhësit e tyre brez pas brezi. Nderim në jetë të jetëve martirëve antikomunistë të postribës, të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë. Zoti e bekoft Shkodrën, Zoti e bekoft Shqipërinë. Jam një nëtë partë në Shqipëri që u kryqëzova për demokraci shqiptare. Dhe në këtë mosh nuk pushoj për demokraci në vërtet. Kamaleon të kuq u shënrune mirisht edhe në demokrat. Nuk kam punë me Edhiramën e Partinë Socialiste, se janë në venin e vetë, e na jenë në opozitë me ta. Nuk du të zgjatëm për historinë heronëve të postribës, se dhe fëmija së të ndjepë që janështë, e njefë këtë histori valështore, e njefë sakrificën e tyne, e njefë se deshtën një popo dhe një Shqipni pa hile e pa komunizem. Por mjerisht u thyne, por nuk u përkullen. Dhe na, të shikimtar të atyne, duhet t'i rrim besnik
ti lapidarit mrapa. Kena shumë bërgjë në e tyne, e shumë e fështirë që të realizoj manërën në tyne me pastërti. Se pastërtia ashtë hapi pari demokracisë për popullën e vujtën shqiptarë.